janë korur si përfaqet më të shumë të me gruur, mirë po, prodhimi mbahet stok në shtëpi. Fermeret në fshatin Grabian të Lushnjës thonë se këtë vit nuk ka treg për të shitur, dërsa asnjë nga pikat e grumbullimit apo fabriket e miellit nuk ka merë grurin. Në Grabian të Lushnjës ka raste kur korjet bëhen teja fateve për shkak se nuk kanë ku të çojnë produktin. Disa nga fermeret thonë se ky është viti i fundit që kultivojnë këtë lloj drithje, pasi çmimet e mekanikës bujqësore dhe kostot e prodhimit janë rritur, ndërsa shitja është me çmimin më minimal. Kam jo 4 hektar grur. Edhe shtypoj mora, sikur dal grur të jemi pari fshat. Kemi në parcel kur ta korrim, shohim çfarë do bëhet. Vit për vit kështu vuajmë me grurin. E lëmë në prurgare. Sa lek është kuintali? Nuk dim fare sigurisht. Merret vesh. Vetëm kë fabrika atje nuk na kthej përgjigje. Në çashmimi do jetë. Vjet e kemi thonë 28, se vjet nuk e di. Mi bën analiza në për fabrika, rrezë mielli del shumë e dobët. As për fula nuk e di nëse ndodh kjo që nuk bëhet gruri në natyra, perat që hedhin me që na sjellin ata, nuk i japim dot shpjegim këtë punë. Jep çmim se nuk është malli dobët, s'ka se nuk intereson, megjithmonë nuk intereson as për fula, dhe fula do ngordhen me çetsin që ka gruri. Një vit më parë, gruri u trektua 25.000 lek kuintali, ndërsa sot prodhimi ende nuk po u blihet fermerve. Çmimiti lëviz si pas bursës në tregjet europiane, ndërsa gruri shqiptar shitet nën kosto brenda vendit ton, për shkak të sasisë madhe që futet nga importi.